Miq të dashur, këtu do të shkëputemi nga ky moment vërtet emocionues nga studio dhe do të kalojmë me anë të një inserti në pjesën tjetër të programit, do të jetë pjesa e fundit dhe do të flasim për depresionin. Shpesh në ndodh ku në jetën e përditshme të ndihemi të dëshpëruar ose të rënduar dhe kjo është një pjesë e natyrshme. Mirë po, këto emocione mund të jenë shqetësuese kur ndjen intensivisht për periudha të gjata kohore, veçanërisht nëse ato ndikojnë në jetën sociale dhe familjare. Por çfarë është depresioni? Padyshim është një nga llojet më të zakonshme të kushteve të shëndetit mendor dhe shpesh zhvillohet së bashku me ankthin. Depresioni mund të jetë i lehtë dhe i shkurtër ose i rënd dhe afatgjat. Disa njerëz preken nga depresioni vetëm një herë, e ndërsa të tjerë mund ta përjetojnë atë disa herë. Depresioni mund të çojë në vetvrasje, por kjo është e parandalueshme kur ofrohet mbështetja e duhur. Është e rëndësishme të dihet se mund të bëhet shumë për t'i ndihmuar të rinj që mendojnë për vetvrasje. Depresioni mund të ndodhë si reagim ndaj diçkaje si abuzimi, dhuna në shkollë, vdekja ndonjë personi të afërt ose probleme familjare, si dhuna në familje ose prishja e familjes. Dikush mund të bjerë në depresion, pasi është i stresuar për një kohë të gjatë, mund të ndodhë edhe në familje. Ndonjëherë mund të mos e dim se pse ndodhë. Jam në studio me të ftuarat e mia për të folur pikërisht për depresionin. Disi e morët informacion dhe nga inserti, por më gjëre gjatë të flasim në studio me Fiona Zekën. Mirë se erdhe, Fiona, është neuropsikologe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Dhe Pashako Xhafa është psikologe. Mirë se erdhe, Pashako. Atëherë, depresioni është një nga format, le të themi, më shqetësuese të shëndetit mendor, sepse duke sikur është e faza e parë, kur kalojmë periudha të vështira, pas stresit, pas akumulimit të stresit, faza tjetër pastaj është disi më e ngarkuar, që ne e quajmë depresion normalisht. Por, ndonjëherë edhe nuk e kuptojmë se nëse kemi kaluar apo jo në këtë cikël mendor, ta quajmë kështu. Fiona, si mund ta kuptojmë, cilat janë këto shenjat e para që të njohim veten, dhe jemi futur, le të themi, në atë rrugën e keqe të depresionit. Atëre, shenjat e para të cilat neve na tregojnë se mund të jemi në depresion, janë luhatjet ose çrregullimet e gjumit, kur flejmë më shumë ose kur flejmë më pak, janë luhatjet e oreksit, kur ham më shumë ose nuk ham fare bukë, janë pastaj ulje e motivimit, personat të cilët, dhe më thonë, janë në depresion, nuk kanë motivim që të dalin dhe të përfshien në aktivitetet e jetës e përdiqme që dikur i kanë sjellë knatësi. Po ne këto e bëjmë shpesh, me thënë drejtën. Këtë shkëputjen nga aktivitetit ditor, kur nuk kemi atë dëshirën, se thuash, në ndodhë në pasere, të motivuar. Po, që s'kemi motivim, ose izolohemi, ndoshta me ditë. Domethënë, kjo është shenjë depresioni? Kjo është shenjë depresioni nëse zgjat më shumë se 4-5 javë. Nëse zgjat një javë, atëherë është thjesht luhatje emocionale e cila mund të ketë ardhur nga ndonjë ngjarje stresuese jetës së përditshme dhe konsiderohet normale. Aha, pra nëse zgjat 4 deri në 5 javë, atëherë mund të jetë, domethënë, në ambientin e shtëpisë, ose ambjente të mbyllura, pra jemi në këtë fazë. Në izolim, do më thonë mungesë motivimit, nuk të fletë, ose flesh shumë, nuk hanë si që duhet, ose ha më shumë, ose më pak. Do më thonë të duke gjithë qka jo pangjyra, do më thonë. To mund të jenë disa nga shenjat e para të depresionit. Të duke të jeta e shpifur, themi ne. E pa kuptimt. E pa kuptimt. E pa kuptimt. Dhe doja të shtoja një tjetër shenjë që ne mund të dallojmë depresionin është mungesa e kënaqësisë në aktivitetet që më përpara merrnim kënaqësi. Dhe kjo është një shenjë dalluese dhe mund të them një nga shenjat e para. Ne nuk marrim më kënaqësi në aktivitetet që i shijonim. Po. Dhe nëse kemi humbjen e interesit, mungesën e kënaqësisë dhe simptomat të tjera që i përmendit paraforsja, atëherë ne mund të dhe kozgjatjen patjetër, ne mund të mendojmë që kemi të bëjmë me një depresion. Do më thonë më përpara përmendi që si mund të avërim, vërejm, do më thonë për shkak që gjithë gjë është bëtë depresion. Dishka nuk shkoj si gjithuat, jam në depresion, po u anullua u thimi, ose u anullua dalja me shoqrinë, jam në depresion, ose kam vështërsin në
akademi, jam në depresion. Depresioni është diçka shumë e madhe se kaq. Këto janë luhat emocionale të cilat i përjetojmë dhe janë të nevojshme për mirëqenje psikologjike, për shkak se ato na motivojnë që neve të bëjmë, të performojmë më mirë në situata të tjera. Dhe çfarë duhet të bëjmë nëse fillojmë dhe kuptojmë që kemi këto shenja? Okay. Më thënë, duhet të takojmë njëherë neuropsikologun, apo jo? Jo, domosdoshmërisht neuropsikologun, jo domosdoshmërisht neuropsikologun, edhe psikologu klinik ose psikologu këshillues mund të jetë aty për një takim të parë për të ekzaminuar gjendjen dhe mund të referoj tek psikiatri nëse domethënë shef që depresioni është në shkallë të rëndë. Nëse depresioni nuk është në shkallë të rëndë, atëherë kjo mund të trajtohet edhe me psikologji këshillimi ose me psikologji klinike që është terapia e të folurit. Aha, që ka të bëjë me këshillimin psikologjik. Me këshillimin psikologjik. Në terapinë. Do më thënë, kalëm të këpashako pastaj këtu. Po, pra. Ose të terapia që mund të bëjë me pashako. Më ka ndodhur shpesh që klientët kanë ardhur fillimisht të psikologu, edhe në bëjë një vlerësim të klientit dhe të ashpërsis të simptomave. Nëse vlerësoj që ka një ashpërsi të lartë të simptomave dhe ka një alarm të kuqë që janë mendimet suicidale apo tentativa suicidale, më duhet ta referoj tek psikiatri, sepse kombinimi terapi plus medikamente është shumë efektiv në rastet të tila. Terapia merret me burimin e vuajtjeve, me burimin e depresionit, dhe e pajis klientin me strategji, se si të menaxhoj emocionet, se si të menaxhoj mendimet negative, sepse personat të cilët vuajnë nga depresioni kanë mendime negative për veten, për botën, për të ardhmen, dhe terapia ndihmon që të ndryshoj këto mendime negative, të ndryshoj perspektivën dhe të bëj perspektivën më të shëndetshme. Shpesh mendimet negative ne i quajmë shtrëmbërime kognitive, sepse janë ndonjëherë të pabaza, janë të egzageruara, që për klientin janë të vërteta. Terapia ndihmon që të kuptoj që në fakt ato mendime janë të pabaza, janë të egzageruara. Dhe në përmjet teknikave që bëjmë në terapi, krijojmë një perspektivë më të shëndetshme, modelojmë mendime më të shëndetshme, më të bazuar në fakte. Dhe medikamentet ndonjëherë duket sikur të krijojnë dhe varësi, apo jo? Sidomos në këto fazat e para të depresionit, një person i cili e ka marrë një lloj medikamenti më përpara, një lloj tretimi, pra më përpara, mund ta përdor në mënyrë individuale të njëjtin medikament, apo ka nevoj të ndrohet? Është rëndësishme që të ndjeket me mjekun psikiatër gjatë kohës që është duke marrë medikamente. Dhe më thonë, individi nuk lejohet që të marrë dozën e pacaktuar nga, nga mjeku psikiatër. Njëkohësisht, krijon edhe varësi në qoftë se nuk bashkëngjitet edhe në psikoterapinë, se psikoterapia, dhe më thonë, e krijon këtë rezilencën që e quajmë neve, dhe më thonë, forcinë emocionale për të kaluar sfidat e jetës së përditshme, rritë shkatësinë e menaxhimit të stresit, rritë shkatësinë e menaxhimit të ankthit, rritë shkatësinë për mi menaxhu më mirë situatat problematike. Prandaj të dyja bashkë bën një kombinim më të mirë. Jo gjithmonë kalon në vartësi, nëse është e përndjekur nga të dy palët. Po nëse personit atyre mund të marrë dozën më të madhe se ç'duhet, ose nëse nuk ndjeket, domethënë në mënyrë të rregullt, atëherë mund të kalojë në vartësi. Dhe numri i personave të cilët janë të prekur me depresion, si është tani? Është duke u rritur? Është në rritje. Është në rritje. Është në rritje. Dhe cilat janë arsyet dhe shkaqet kryesisht që një person, një individ kalon në këto faza? Çfarë kanë si burim? Atëherë kemi disa burime të depresionit, më falni. Burimi nr. 1 mund të jetë gjenetika. Disa persona kanë gjene që mund të kenë predispozit, e kanë të trashëguar. Po, dhe nëse e kanë të trashëguar, pasaj në vartësi të jetës së përditshme mund të zhvillojnë ose mund të mos e zhvillojnë. Nëse kanë problematika të jetës së përditshme dhe kanë në gjenetik, kanë predispozit më të lartë për të zhvilluar. Pastaj janë faktorët psikosocial, izolimi social.
vështërsit financiare, të cilat e rrisin predispozitën për të kaluar fazë depresive. Pasta janë edhe faktore psikologjik, nëse një person ka vetë vlerësim të ullët, nëse një person ka vetë besim të ullët, këta persona kanë prirje që të shmangin potencialin e tyre të plot dhe si pasoj zhyten në këtë botë ngri ose në vetvete, shtrembrimet kognitive si që folim më përpara kolegja. Këto janë disa nga faktorët që zakonisht ose abuzimi me lëngë narkotike, me substanca. Edhe kjo. Dhe ato të kalojnë në depresion. Po. Shumë të rinë sot përdorin edhe Xanax. E marrin në farmaci, e përdorin ndoshta edhe me sasira të mëdha, sepse duket si një shpëtimi i momentit. Dhe kjo faktikisht përdoret edhe nga brezi i ri. Si mund ta shikoj mënyrën e përdorimit të këtij medikamenti? Ky medikament, domethënë njësoj si medikamentet e tjera për të cilat folëm paraprakisht, është domethënë në vendet e jashtme është rrëfësisht e ndaluar që të përdoret pa lejen e mjekut. Për shkak se është shumë i fortë dhe jap efekt goxha të fortë, të cila prapë na çon në ndryshime fiziologjike që më herët e sqarova. Dhe kur merret në doza të larta ose edhe të ulta pa përshkrimin e mjekut psikiatër, atëherë mund të na bëj dëm afatgjate. Është e rekomandueshme dhe të flasin me një mik. Por këtu do dilim në një çështje tjetër se si njerëzit pranë personit duhet të reagojnë kur kanë përball një person që thotë po ndjej këtë lloj shqetësimi. Po familjarët si duhet të sillen në këtë lloj rrethanash? Është se ndoshta dhe familjarët vet duhet ta kuptojnë gjendjen, sepse ndonjëherë ndodh që dhe nuk e kuptojnë, ëh? Edhe ndoshta e shtyn ose i kërkojnë më shumë të bëjë më shumë se përmban personi vet. Zakonisht, domethënë persona të cilët kalojnë në depresion janë persona të stigmatizuar. Pse nuk po del ti, pse nuk po punon ti, pse nuk e arritja akademike ti. Dhe gjitha këto ushtrojnë një lloj presioni dhe e bën personin që të ndihet më keq. Është e rëndësishme që familja dhe shoqëria të jenë empatik ndaj fazës në të cilën personi po kalon, të mundohet ta kuptojë, të jap disa validime, se personat depresion kanë nevojë gjatë gjithkohës që të kenë validime, dhe ndonjëherë ti marrin edhe ti shtyn që të dalin nga ajo guas në të cilën kanë hyrë. Ti marrin për shëtitje, të dalin për ndonjë aktivitet argëtues, të bëjnë ushtrime fizike, dhe kjo është e rekomandueshme, të ushqehen pak si me zorë nëse nuk duan të ushqehen, të ndjekin një rutinë, të shkojnë në shtrat në orën e njëjtë, të zgjohen në orën e njëjtë, edhe nëse nuk flejnë. Okej? Kjo është diçka që personat e dashur mund të bëjnë për personat të cilët po kalojnë fazën depresive. Depresioni është i heshtur shpeshherë, ndjes, është i heshtur dhe nuk shihet. Shenjat e parë nuk shihen tek personat e tjerë. Dhe personat që vuajnë nga depresioni kanë nevojë shumë të madhe për mbështetje, sepse nëse kemi të bëjmë me ashpërsitë të depresionit ka humbur kuptimin e jetës. Ndjenjë që nuk kanë mbështetje sociale dhe kanë nevojë për mbështetje. Mënyra se si duhet të sillen personat pranë familja duhet jetë shumë e kujdesshme. Dhe ju të thonë vazhdimisht të bëjnë këto pyetjet, po çfarë ke, po çfarë të mungon, ose këtë nën valindimin e ndjenjave që, shiko, ajo çfarë ti ke nuk është asë një gjë, se unë kam kaluar shumë edhe më shumë. Ajo çfarë, nëse përdorin këto fraza, në fakt, thjesht është përkeqësuar, është përkeqësuar gjendja. A mund t'i bëjmë vetëm një pyetje, unë jam këtu. Me çfarë mund të të ndihmoj, pra? Me çfarë mund të ndihmoj, unë jam këtu për ty, çfarë do lloj gjëje që të kesh, kurdo që ti të ndihesh i lirë, unë jam këtu për ty. Unë do të ndihmoj me çfarë mundem, vetëm më thuaj ti se si unë mund të ndihmoj. Këtu personi ndihet i kuptuar, ndihet që ka një person afër, ka një person që e mbështet, ka një person që ose një shpatull ku mund të mbështetet ose dhe mund të qaj. Po, e kuptoj. Ndihet më i mbrojtur pra. Ndihet më i mbrojtur. Edhe thjesht fraza me çfarë mund të ndihmoj. Unë jam këtu për ty. Mendoj që është e mjaftueshme dhe ju thon çfarë ke? Gjatë gjithë kohës. Sepse është një presion që i bën këtij personi dhe ti s'ke asgjë. Apo dhe mos flasim pastaj për frazat të tjera më të ofendimet apo që janë. E kuptoj. Mirë, ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua.
Miq të dashur, kjo ishte pasditja për sot, bashkë do të shihemi sërish nesër në transmetim të drejtë për drejtë me mua Gerta Gixharin. Ju pafshim deri atëherë, do të shihemi në orën 5:05.